Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin kulturor të magazinës 𝐼𝐸 në RTK. Arkeologjia vazhdon të zbuloj faqe të reja të historisë sonë. Pas gati 2 muajsh gërmimesh në Parkun Arkeologjik të Ulpianës, ekipi franko-kosovar ka sjell një zbulim të jashtëzakonshëm, një mbishkrim të dytë kushtuar perandorit Justinian dhe bashkëshortës së tij Teodora. Ndryshe nga i pari që përmendte themelimin e qytetit Justiniana Sekunda si qytet të Dardan, ky mbishkrim i ri tregon ndërtimin e bazilikës episkopale dhe konsiderohet ndër gjetjet më të rëndësishme të viteve të fundit. Çfarë do të thotë ky zbulim për historinë tonë dhe për vetë figurën e Justinianit, perandorit me priardhje nga ky rajon? Për ta kuptuar më mirë këtë, në studio kemi profesorin francez Christophe Godard dhe arkeologun Milot Berisha. Përshëndetje profesor, përshëndetje Milot, mirë se erdhët në 𝐼𝐸. Welcome to 𝐼𝐸. Thank you. We'll start with the first question. I gave you the translations, so I'm going to read the first question in Albanian so people know what we're talking about. Po filloj me pyetjen e parë, ja shpjegova profesorit, do të flasim pak për kuptimin historik shkencor të këtij mbishkrimi të ri për historinë e Ulpianës dhe Dardanisë. Cili është ai kuptim? So this new inscription that came as a big and nice surprise this year is offering us a lot of details about the construction of the actual building we are digging, this monumental church. Pra ky mbishkrim i ri që ka ardhur pra si një rezultat i hulumtimeve që janë zhvilluar, na sjell shumë të dhëna të reja për vetë mozaikun. If I had to sum it up briefly, it gives us a precise date for the building of this church. Për ta përmbledhur, pra jep një datim të saktë të kishës. It's written, for example, in Latin, 𝐫𝐭𝐤𝐥𝐤𝐸, which means on the 18th year of his reign, of Justinian's reign. Është shkruar në gjuhën latine pra për vitin e 18 të sundimit të perandorit Justinian. So which means after the 1st of May 545. Pra që bie të jetë pas një muaji të vitit 545. But we have other precisions. He goes even beyond that because it gives us also the fiscal year, which means that it narrows down the building of this church between the 1st of September and the 31st of December 545. Me tutje pra mbishkrimi është edhe më i saktë, sepse jep edhe vitin fiskal, që daton pra nga 1 shtatori deri me 31 dhjetor të vitit 545. And with Milot Berisha and Arben Haidari, who couldn't be with us today, the three of us published the first inscription, and we narrowed down the date of the first one for the construction not only of the church but of the actual city. Between 535 and 545. So we were not far from the truth, but now we've got this precision. And this article, we just published it in June. So është publikuar edhe artikulli pra në qershor të këtij viti, i publikuar nga 3 bashkëdrejtuesit, profesor Dr. Arben Haidari, profesor Christophe Godard dhe nga unë, dhe aty pra jepen të dhënat e sakta pra për ndërtimet që janë zhvilluar për periudhën 535 deri në vitin 545. The other detail that was missing in the first text was the name of the actual bishop of Justiniana Sekunda. Pra aty detajet tjera të cilat përmenin pra si të dhënë të re është edhe për shkopin e Justiniana Sekundës. And this name is actually given on the text now. It's Paul, and it is a bishop we know very well. So his name is Paul? Paul, yeah, Paulus. Like disciple Paul? Exactly, the same name. Okay. Pra emri i tij është Paul, ose Pal, sikur të pali si dishepulli po. Si dishepulli Pal. Ja bëra unë pyetje në gjuhën angleze, e bëra pak më të komplikuar ndoshta. Do të thotë, ju keni gjetur detaje shumë të sakta në kësaj radhe. Do të thotë, e keni edhe periudhën, edhe emrin e bishopit, edhe gjitha këto detaje janë të gjetura në këtë mbishkrimin e fundit që keni zbuluar? All these details were discovered during the last discovery, the second inscription. All those details are from this most recent one.
You can see the panel behind you. That is exactly showing this new panel. So they give precisions in terms of date, in terms of naming people. So that is, for us, a big surprise. And here you have the plan of this new city we could obtain by doing geophysics. Pra të gjitha këto detaje janë dhënë pra në mbishkrimin e dytë pra, që kemi përveç të dhënave të sakta, ne këtu kemi paraqitin edhe të planimetrisë pra të katedrales. And this is the church. I mean, we could see this from doing geophysics without digging. So this picture dates. Këtu siç e shihni në këtë foto kemi pra incizimin geomagnetik geofizik ku shihen gjurmët e kishës. Para se të filloj gërmimi. In 2019, so 2019. When we decided to open this building is because it was the clearest on the picture. Kjo është edhe arsyeja pse kemi vendosur të fillojmë gërmimin këtu, sepse është shumë e qartë pra. But we were far from imagining also the beauty of this building. Ky është një replikim se si duket. Nga ajo që keni gjetur deri tani. All the flooring you can see here, that was so we started to do a reconstitution. It's a colleague of ours called 𝐫𝐭𝐤𝐥𝐤 who's working on it. But the flooring, the floors, you can see here, the mosaics, with the first inscription in this case, are all the ones we found. So there's more than 700 square meters of mosaic. It's really big. Pra kjo është një restituim që është bërë nga kolegu ynë 𝐫𝐭𝐤𝐥𝐤, dhe të gjitha këto pra janë pjesë të mozaiceve të cilat ne I kemi gjetur. Edhe ja shifet edhe pra momenti I zbulimit. And as you can see, it takes a lot of work. This is done with our students to scratch because it's very difficult to clean. Këto janë ato zbulimet me shkronjat apo me shkrimet ku I keni gjetur detaje? Pikërisht këtë e tha profesori. And as you can see, I mean, this from this little video we took, it gives you an idea of the size of this building. It's a very big building, 79 meters long. Yeah, you can see it better here. Si shifet pra edhe nga kjo video, flasim për një objekt jashtëzakonisht të madh, me gjatësi prej 79 metrave dhe gjerësi 23 metra. And so our plan is to completely open this church, and we'll be done with this part of the excavation at the end of September. But most of the work has been done already. Plani ynë është që të vazhdojmë pra gërmimet, deri në fund të shtatorit mendojmë se të arrijmë ta zbulojmë të tërën. So it's quite an achievement, and it's kind of a surprise that now we're not far from finishing this excavation, at least this building. But imagine, as you could see on the plan, that this is just one building of a city. Është një arritje mjaft e madhe, pra flasim për një objekt jashtëzakonisht të madh, por nëse shikojmë edhe në plan, apo në planimetri, kemi të bëjmë pra me një kompleks shumë të madh. Domethënë, ju na thatë pak nga detajet, shkojmë tek pyetja e dytë, we'll go to the second question. Në çfarë mënyre ky zbulim do lidhet me gjetjet e mëparshme në katedrale dhe çfarë pyetjesh të reja hap për kërkimin arkeologjik? It's a good question, exactly related to the picture we can see now. This piece of pottery. The information we have, archaeologically speaking, that is very interesting is the end of the building. We've been chasing how long, I mean, this kind of information. And fortunately, we found in one corner of this building a little installation, a little kitchen that seems to be dated, that we can date around the end of the 7th century. So there's cookware in place on some kind of kitchen, and it was left there. So it's a miracle. It's the other miracle. It's not as spectacular as the inscription, but it gives us a good idea of what happened and when. So we know that this building didn't last that long, only a century and a half. And now we've got the confirmation with this all setting, this cooking ware we found in place on its cooking place. Duke ndërlidh pra me pyetjen tuaj, edhe siç ishte në foton e prezantuar, pra nga ai fragmenti I ceramikës, në një pjesë të këtij objekti të madh, pra kishtar, janë zbuluar disa fragmente të cilat na orientojnë për ne e quajmë ceramik gatimi për një periudhë më të vonë, që është rishfrytzuar ai vend.
edhe me një periudhë kohore ndoshta 150 vjeçare pas. Kalojmë tek pyetja e tretë. Let's go to the third question. Çfarë na tregon ky mbishkrim i ri për historinë e Ulpianës, periudhën e Styjanit? A na tregon që jemi të lashtë? Are we ancient? Can we talk about that? The third question. Sure. What it reveals about that past, and especially with this figure you can see, is the direct involvement of the people of Justiniana II, of that city, in the actual building of this city. Because one of the precisions we got two precisions that are interesting. One is the fact that the people seem to have paid for the church, for the building of the church. So the emperor took the decision, paid for a lot of things, but that specific church was made and could be built thanks to the very big amount of wealth that the city had. That's what's written on the text. So that's interesting. Përfshirja pra popullsisë vendase dhe ndërveprimi pra në këtë objekt kishtar njofton edhe për përfshirjen e banorëve vendor dhe sigurisht që edhe për na flet një pasuri të madhe dhe mbi të gjitha pra kemi të bëjmë pra me një ndërhyrje dhe një ndërveprim që edhe pse çdo urdhër nga prandori Justinian pra kanë marrë pjesë edhe vendorët. Kanë paguar. Kanë paguar. Po në fond të dhuruzve. Fondeve. And we have even this man who actually paid for that part of the pavement. Okay, so that's the mosaic dedicated to him. Not to him. No, because everything is related to the emperor and to, we think that this cathedral was dedicated to Mary, Mary the Virgin, the Mother God, because it's written at the very beginning. It's dedicated to it's the church of the Mother, the most venerable Mother of all things. That's the Saint Venerable Mother of all things to be. Për ta rëmbledh, këtu pra është paraqitja e një portreti për të cilin e dim se ka qenë njëri prej dhuruzve, pra që ka dhuru pasuri për të ndërtu, mirë po kisha si e tillë është dedikuar shënmërisë, pra me urdhrin e Justinianit. So he just paid for the pavement this new pavement we saw, ka pagu, discovered. Ka qenë donator. And what is interesting is that, so he mentions he paid for it. So we've got a third inscription saying, I'm called Demetrius and I paid for this. Pra tek mbishkrimi i tretë, shihet qartë se ky është quajtur Demetrius dhe ka paguar, pra ka dhënë donacion. And he had a position in the city that was very close to the one of a mayor. Dhe pozita e tij në Justiniana II ka qenë e parafort me kryebashkiak. And for that period, we don't have many inscriptions of local members of municipal elite, so from provincial cities. Nuk ka shumë të dhëna për pjesëmarrësit që quajmë ne përfaqësuesve të asamblesë municipale për atë kohë. And it then answers the questions we had about the culture of the people. So they were directly involved financially in the building of this new city, of their city, the rebuilding of this city. Kjo është edhe një informacion pra që kanë qenë direkt të përfshirë në ndërtimin apo rindërtimin e një qyteti, se tash flasim për qytetin e ri. But also we were wondering if they were sharing this Latin culture with the emperor. Po edhe kanë ndarë, domethënë së bashku këtë kulturë latine bashkë me perandorin. And it is the case since the second inscription is in Latin, it's not a poem, and the third one is also in Latin, so it is, now we know that this area kept this Latin culture, and that's what we thought when we found the first inscription, but the first inscription is a decision of the emperor. So it's a bit different between, the emperor saying something in Latin, he's of a Latin origin. Yeah, you expect that from him. In a way, yes. From the local people, it's different. So we can see that it's a case. And there are less mistakes in Latin in the second text than in the first one. But that's interesting too. They were made in the same style, but not by the same person. Që të tre mbishkrimet janë në gjuhën latine, kjo tregon pra edhe për ndikimin e gjuhës latine, edhe nëse mbishkrimi i parë
flet qartë për urdhëresën e perandorit dhe vullnetin e tij për ta ndërtuar. So to conclude, it shows the clear attachment to that region and that city of 𝐫𝐭𝐤𝐥𝐢𝐯 at the time to the west, to the western part of the empire, to the Latin part of the empire. Për ta përmbledhur, pra kjo tregon edhe për rëndësinë për pjesën perëndimore, pra të botës latine. Tani, doja të kalonim tek pyetja 4 dhe 5, sepse profesor më intereson si ishte momenti kur u zbulua ky mbëshkrim. A e kishit pritur ju një gjendje kaq të madhe? Po ashtu dhe reagimin e gjithë personelit që ka qenë i inkorporuar në këtë punë. So the fourth and fifth question. So it was already an incredible moment to live with the team the first time, and you showed the video. The video you could see our friend and colleague 𝐫𝐵 𝐸 exploding in joy. We actually filmed the discovery. Ka qenë një moment jashtëzakonshëm, domethënë vetë momenti i zbulimit të mbishkrimit të parë, edhe bashkë me kolegun edhe shifët edhe në video, domethënë një shpërthim emocioneve, gëzime ku vret edhe profesor 𝐫𝐵 𝐸 dhe gjithë ne. So with Milot we were just around, but I happened to add my drone with it. So I sent off the drone and we could film that. That is what you're seeing Ne right ishim now. bashkë, për në atë moment profesor Godart ishte duke inqizuar me dron, ja pikërisht këto. And in a way we were not prepared for the second one. Nuk kemi qenë të përgatitur për të dytën, për jetën e dytë. It really came really as a big surprise, and the text was much longer. Mbishkrimi i dytë ka ardhur me të vërtetë si një befasi dhe teksti, pra vetë teksti ka qenë më i gjatë. But what it created for the team, I think, it's, I don't know if you, Milot, have the same impression, is a very strong bond, especially, I would say, this year, even more than in 2023, because we've got in our team, so international students, but a lot of students from Kosovo, from different communities, community of Gračanica, community of people from Pristina, Mitrovica, all over the place from Kosovo. And it really, they're the same generation, and that created a strong bond between them, beyond language, religion, and everything. Patjetër, do të thënë në minutat e fundit me lot, unë dua vetëm një mendim shumë të shkurt, sa më shpejt. Çfarë tregon ky mbëshkrim për rëndësinë e Ulpianës në kohën e Justinianit dhe për historinë e Dardanisë, do të thonë edhe për lashësinë tonë? Mbëshkrimi dhe paneli i përgjithshëm, do të thonë në përgjithësi përveç mbëshkrimit është edhe paneli me dekorime jashtëzakonisht të bukura të selave, të kryesisht të faunës, jep një vule të pakontestueshme të një argumenti pra që kemi të bëjmë me një katedrale ndërtuar nga perandori Justinian në qytetin Justinian Sekunda. Do të thënë kjo është ajo. Dhe në fund, cilat janë hapat e mëtejshëm? Do të thonë profesori i përmendi disa, por Fillimisht ta them kështu, krahas hulumtimeve arkeologjike ne do të vazhdojmë edhe me incizimin me gjoj elektrik, pra me aparatura jo intruzive që quajmë ne. Njëkohësisht është duke u konsoliduar si mbëshkrimi i parë, ashtu edhe i dytë i tretë. Përveç konsolidimeve ne jemi duke shikuar mundësinë e përgatitjes edhe të shkallës më të gjerë të konservimeve dhe nëse është nevojë edhe të restaurimeve, si të gjetjeve të luajtshme dhe atyre të paluajtshme. Po. Unë ju falenderoj për kohën. Professor Godart, thank you for your time and interview and all this information you brought for our viewers. Faleminderit Milot edhe për ty, ishte kënaqësi t'ju kem në studio. It was our pleasure to have you here in our studio to talk about this. Thanks very much. Drejtori i Festivalit Ndërkombëtar të Filmit Prifest, Fatos Berisha dhe drejtoresha e Qendrës Kinematografike të Kosovës, Blerta Zeqiri, kanë nënshkruar një memorandum bashkëpunimi që ka për qëllim promovimin e filmave vendor. Në njoftimin e faqes zyrtare të Prifest, thuhet se ky është viti i tretë i bashkëpunimit dhe mbështetjes së Qendrës Kinematografike, Festivalit Prifest në vazhdën e mbështetjes së ÇKK-s që i bën industrisë filmike të Kosovës. Ky partneritet forcon misionin e përbashkët për të mbështetur dhe promovuar kinematografinë vendore, si dhe për të vendosur Kosovën edhe më fuqishëm në hartën ndërkombëtare të filmit, thuhet mes tjerash në njoftim. Kujtojmë se edicioni 17 Prifestit mbahet nga 9 deri më 14 shtator.
Sot në Galerinë e Arteve në Podujev u hap Festivali Poezisë Valët e Llapit, ngjarja organizuar nga Shoqata e Shkrimtarëve të Llapit në bashkëpunim me Komunën e Podujevës. Në kuadër të festivalit u mbaj takimi me shkrimtaren Donika Dabishevci dhe prezantimin e veprës së saj artistike përfshir librin 𝐫𝐭𝐤𝐥𝐢𝐯 𝐷𝐓𝐊, fituesi e çmimit kombëtar për poezi të vitit 2024. Po ashtu u mbajt edhe ora letrare e festivalit me lexime poetike dhe diskutime krijuese. Kjo ngjarje synon të bashkojë poet, lexues dhe artëdashës në një atmosferë të gjallë komunikimi letrar e kulturor. Biblioteka Kombëtare e Kosovës Pjetër Bogdani vazhdon dhurimin e librave në komunat e vendit në vazhdim të nismës së Bibliotekës Kombëtare për mbështetjen e bibliotekave të vendit. Këtë javë janë dhuruar kontingjente me libra në Bibliotekën e Qytetit të komunës së Lipjanit dhe komunës së Shtimës. Pjesë e këtyre kontingjenteve janë edhe 2 botime të veçanta me lërë të madhe historike, kujtesa e Kosovës, rrëfimet të 100 pleqjve e plagave të Kosovës dhe kujtesa e Kosovës, rrëfimet e të mbijetuarve të masakrës së Krushës së Madhe. Librat e shtëpisë botuese Rilindja të përgjedhur për të shërbyer sidomos nxënësve të nivelit parauniversitar do të dërgohen nga bibliotekat komunale në bibliotekat e shkollave për të kontribuar në pasurimin e koleksioneve ekzistuese. Në kullën historike të Qënmulajve në hot të Malësisë së Madhe u zhvilluan aktivitetet e ditës kulturore Ora e Malësisë me temë 𝐅𝐸𝐥𝐿 dhe Malësia. Përgjigja nuk ishte rastësore, pasi pikërisht në këtë kull, ku sot ndodhet edhe dhoma muze e tij, Fishta ka shërbyer si meshtar dhe ka shkruar kryeveprën Lahuta e Malësisë. Programi nisi me veprimtarin Fishta në objektivin e fotografëve shkodran drejtuar nga Stefan Çapaliku për të vjuar më pas me ekspozitën për shpëritja e heshtjes të artistës Kaltrina Hoti. Më pas, pjesëmarrësit u përfshin në një konferencë shkencore kushtuar Fishtës, ku u prezantuan kumtesa dhe analiza mbi veprën e tij. Për të mos humbur asgjë nga lajmet, më të fundit na ndiqni dhe na pëlqeni edhe në rrjetet sociale, aty ku informacioni vjen shpejt dhe saktë. Mos harroni, jemi gjithmonë live në RTKulturë.com. Të nderuar shikues, ne këtu e përfundojmë. Ju faleminderit që na ndoqët, mirupafshim.